Orët e paradrekës së ditës së diel janë shoqëruar me rrath të gjata deri në rreth 1 kilometër nga dy anët e vendkalimit kufitar Muriqan. Kjo detyroi shërbimin e policisë në këtë pikë, si të palës shqiptare ashtu edhe malezese, që të punojnë me maksimumin e kapacitetit për punimet, me 8 sportele dhe procedura lehtësuese. Një masë e tillë bëri që pas një ore të bjerë Fluksi në pritje. A keni kohë që pritin rrallë? Valla që një orë gjysë, po, një orë gjysë që kena pritë. Kjo është, bashkë është me venë, kjo është, për para s'kena pritë shtu, kena mujtë, veç mi marë deklaratat, për shumë i mërë të lerën e kjerët, i mërë jetë në eftimin, i dokumentat edhe lëshu, që mungon dikun në e kjerët, i shka, në basë aty në mujtë, më vësi. Veç që ato kom vrejti që, edhe po kumë më po shumë, edhe punë, pak punë, kjo, sa ku që, mirë. Po në morin, si ka lutë? Mirë, mirë, mirë shumë. Pa kohë që i pritë një mbralë? 20 minutë. Nga vini? Nga Mitrovica. Mitrovica? Dhe ku do të shkoni? Nëlqit. Sa do të qenroni? 7-8. Si ishte ultimi nga kuksi deri këtu? Nga të shtruj pak? Shumë mirë, regullë shdes. Keni vretje për shërbimin, doganor shërbimin e policisë? Shqipërisa? Absolut, se. Shumë mirë. Shdes e në regullë. Deri këtu. Të pak rallë, ka dalë dorë. A ka kohë që i prit një këtu? Qënja 20 minuta. E, nga vini, ma përshkruj fjellë, ku të shkoni? Prishtina, 0-100 do të shkoj. Sa dit të qenroni? 5 dit. 5 dit. Si ishte ultimi nga Morini deri këtu? Mirë shumë, përveç që tash gushë të pak. Po ju duket normale kjo pritja këtu? Apo? Nuk është tjera parë që i përresëm, kështu që nuk është normale, po masi s'ka ma mirë, s'po kem qare. Po brigjit e detit Shqipëris, do t'i vizitoni? Po pa tjetër. Sa ko ka që i prit një këtu? Po bani në gati i zhën një gjysë orët. Nga vinë dhe ku të shkoni? Nga vinë nga shkodrë, me shku në lëqinë. Dhe të qenoni gjatë në lëqinë? Ja ma ditore e kena këtë mund, me të pavojmë du të konë se s'ka. Mirë, si ju duket kjo pritja këtu? Normale, anormale, apo situata? Normale, nuk e normale kja këta me hopë shpërdele ma duhet. Ta duhet me marë masët që me hopë shpërdele sa ma shumë që njerëzit me galu. Jo, bani shpesh këte rrugën? E bojmë ka herë, fundjave dhe bojmë ka herë. Rritja Fluksit të hyrje daljeve nga vendkalimi kufitar Muriqan ka filluar pas drekën e ditës së premte për të pasuar të shtunën dhe të dielën si ditë pushime. Sipas të dhënave të përafërta nga personeli kësaj pike, që nga pas drekja ditës së premte dhe deri në orët e drekës së ditës së diel, kanë kaluar rreth 19500 qytetar dhe mbi 6500 automjete. Raporti hyrje dalje si të qytetarëve ashtu edhe mjeteve është thuajse i barabartë.